despite you? Shikoni, kodi procedurës penale përmban disa vakume apo detajet të cilat I mundësojnë të burgosurve që të aplikojnë kërkesat për lirim para kohe me kusht. Që do të thotë kur një burgosur ka kaluar mbi 2/3 e dënimit, kur parashikohen kushtet të referuar ligjit, atëherë mundet që të drejtohet gjykatës për që koha e mbetur të ezarot në mënyra të tjera. Dhe gjykata në një mungesë transparencë të plotë, ka marrë një vendim kaq të rëndësishëm për ministrin e Brendshëm, I cili sot ka befasuar të gjithë publikun. Së pari, dyshimet e para bien për shkak të mungesës transparencës dhe mos informacionit, pra në mënyrë tërësisht diskrete është realizuar lirimi I tij. Dhe e dyta, duke ajo çfarë kemi lexuar nga mediat, vendimi mund të jetë I lishëm, nuk mund të paragjykojmë një vendim gjykate pa e parë, pa parë provat apo arsyetimin, por deri më sot nuk kemi një vendim gjykate të publikuar të plotë. Kemi vetëm disa fragmente të cilat mund të jenë të vërteta apo mund të jenë dhe spekulimi I medias. Gjoja sikur Sajmir Tahiri është liruar për shkak të arsyetimit se duhet rris fëmijët. Po, këto I ka thënë avokati I tij, Max Haxhia. Po. Nëpërmjet tij janë bërë publike. Po. Për shkak se bashortja e ka të pamundur. Tani ky është një arsyetim I cili është I përcipt dhe nuk dua të jem I njëanshëm në gjykimin tim, nuk dua të jem spekulativ, mund të ketë dhe arsye tjera, mund mos ketë asnjë arsye. Sigurisht ka nxitur një shqetësim ndërkombëtar të lartë. Kanë ardhur disa reagime nga ambasada amerikane. Si do ta konsideroni pikërisht reagimin e ambasadores amerikane? Ka qenë një reagim I drejtë për drejtë, jo vetëm për këtë vendim. Për ata që nuk kanë dieni, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka asistuar çdo seancë gjyqësore që gjykohej Sajmir Tahiri. Përfaqësuesit e ambasadës amerikane dhe projektit OPDAT të për financimin dhe asistimin e drejtësisë shqiptare dhe prokurorisë kanë marrë pjesë në çdo seancë gjyqësore dhe ka qenë një angazhim personal I tyre. Pra, që do të thotë po ta shprehim si një metaforë, ka qenë një bast amerikan në Shqipëri që Sajmir Tahiri do të shënonte fillimin e ndëshkimit të peshqve të mëdhenj. Dhe sot, pas gjithë kësaj asistimi dhe insistimi njëkohësisht të Shteteve të Bashkuara të Amerikës,